Ata po bëjnë gabime të njëpasnjëshme në drejtim të kthimit pas të zhvillimeve si atyre politike, ashtu edhe atyre etnike. Sigurisht që edhe na përcjellin në çdo takim, në çdo fjalim që ne bëjmë. Hristijan Mickoski është çun i ri. Hristijan Mickoski është patriot, por shumë i vonuar. Sot patriotizëm ma të madh se sa të kontribojsh në afrim të komuniteteve, në avancim të vlerave, vlera të cilat të afrojnë në Bashkimin Europian, si mërë nuk e marrin mësimin e pajtimit historik Francë, Gjermani. Dhe tani, tërë fushatën e bën sërish Maqedonia e yti. E kujna? Po të hymë ashtu ta bëjmë copa copa, grima grima do bëhet e ngrata. Maqedonia si e tërë duhet të ikë në Europë. Maqedonia në Europë nuk mund të shkojë pa shqiptar. Nuk ecet kështu përpara. Me patriot, me bateria.